Në zonësit e shkollës filore, me digjaferi në fshatin Mirosal të komunës së Ferizajt, organizuan aksion humanitar me qëllim të grumbullimit të mjeteve financiare për bashkëvendasin e tyre Argjen Shala, i cili është person me nevoja të veçanta. Drejtori i shkollës me digjaferi në Mirosal, Agush Berisha, tha se kjo organizim është bërë me iniciativ të këshillit të nëzënzve. Këshilli i nëzënzve të shkollës me digjaferi në Mirosal ka morë një aksion që ti ndihmoj një fëmijët që ka nevoja të veçanta, është i hendikepuar, a i gjdo herë është në kolis dhe në zënzve gjatë uhtimit për në shkollë ose në shkullin në shtepi ju bje që të shifën me atëmi dhe gjdo herë përshëndetën me te. Këshili, kryetarja e këshilit të në zënzve erdhe dhe kërkoj edhe ndimën tonë si shkollë dhe ne përkrahëm aksionin, kështu që sot në zënzve kanë pregatit disa ushqime të cilët do të shesin dhe mjetët që do të fitojnë dhe t'ja dhurojnë ati dhurat. Kryetarja e Këshillit të Nxënësve të Shkollës Fillore me Digjaferi, Erleta Bytyçi, tha se janë përpjekur që përmes këtij aksioni të mbledhin një shumë të parave për Argjendin dhe njëkohësisht të dëshmojnë humanitetin e tyre si nxënës. Sado para që kemi për të grumbulluar do të jetë një ndihmë sado e vogël nga ne dhe do të jetë të themi si një nismë për ne që të vazhdojmë të bëjmë edhe pjesëtore tjera. Nëna e Argjendit, Saide Shala, u shpreh falënderuese ndaj nxënësve për iniciativën e marrë dhe për respektin që kanë shprehur ndaj djalit të saj. Po nina shumë mirë se ky dajma më fshiel me mua, sot më duket si tjetër diçka, këtë tjetër jena. I falenderoj drejtorit që ka organizu me ato mësusat në këtë shkollën, që ka organizu këtë të mirë për djalin tem, zdi, jam shumë, që i ka ronë dërmend, zotë i shalla i shpërblena, po që i ka ronë dërmend me bon këti iniciativë. Aksionet të tila humanitare për bashkëvendasin e tyre Argjen Shala, nxënësit e shkollës filore në fshatin Mirosal, kanë organizuar edhe viteve të kaluara.